Zonja dhe zotrin, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndjekim së bashku edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Arben Rexha, një prej këshilltarve në Këshillin Bashkiak, i cili përfaqësonte në këtë të fundit Partinë Republikane, ka deklaruar sot se kalimi në forcën politike të Lëvizjes Socialiste për Integrim është krejtësisht vendim personal. Sipas tij, zëri i përfaqësimit do të jetë sërish opozitar në shërbim të komunitetit. Kalimin drejt forcës politike të Lëvizjes Socialiste për Integrim është krejt personale dhe ka të bëjë me afrimin e sa më shumë problematikës në komunitet. Kështu shprehur Arben Rexha, një prej këshilltarëve në Këshillin Bashkiak, i cili përfaqësonte në këtë të fundit Partinë Republikane, por një vendim i tij ka bërë publik me anë të dorëheqjes sollje dhe kalimin drejt përfaqësuesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Gjatë një interviste, Rexha ka shpjeguar se ky vendim nuk do të thotë që s'do të jetë më zëri opozitar ndaj problematikave dhe shqetësimeve të komunitetit, duke ju referuar më së shumë të arsimit si një ndër prioritetet në jetën e tij shoqërore. Si një drejtues i disa shkollave prej vitesh në qytet, ai ka theksuar se ka ende për të bërë në përmirësimin e arsimit, edhe pse kjo e fundi ndër vite ka ndryshuar, problematikat vijojnë ende. Zgjedhja e përfaqësimit të LSI-s në Këshillin Bashkiak do t'i moshojë pikërisht kësaj të fundit. Ky kalim u bë gjithmonë në dëshirën maksimale time për të qenë sa më afër arsimit. Pse do të thosha që u bë ky kalim? Unë, si që dinë, kam qenë drejtues shkollas për shumë vitesh. Dhe puna ime, jeta ime, është vetëm arsimi. Duke parë që deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim kam këmbgulur shumë, duke më tërhequr gjithmonë, dhe më ka premtuar që unë t'i kthehem përsëri arsimit, unë mendosa që të kthehem në si këshilltar i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por kjo nuk do të thotë që kritikat e mia ndaj bashkisë, ndaj çdo gjëje që ka komuniteti i Gjirokastrit, nuk do të rreshtin. Unë do të jem gjithmonë opozitar, jo vetëm me Lëvizjen Socialiste për Integrim që ka drejtimin e bashkisë së Gjirokastrit, së qeverisë vendore, po edhe me gjërat e tjera që mua më duken të padrejta në Gjirokastër. Unë do të thosha që arsimi ka një ngritje. Ka një ngritje dhe kjo duket vetë. Por mos harrojmë asnjëherë që çdo gjë ka dhe të metat e veta. Në shumë shkolla punohet me përkushtim, por duhet lëmë për të dëshuruar disa nga drejtuesit e shkollave. Që drejtoria arsimore i ka parë të arsyeshme edhe ndoshta edhe për lëvizjen e tyre. Unë do të ndryshoja në drejtim atë që kanë bërë. Ndoshta komuniteti i Gjirokastrit e di vetë se çfarë e ka parë, ndoshta në shkollën Ajprashi, ndoshta në shkollën Kotorci dhe tani së fundi në shkollën në Çajupi. Unë po u thash edhe një herë tjetër, unë jeta ime është vetëm arsimi. Unë ndoshta do të them vetëm një shembull. Me një vendim të Këshillit të Ministrave është një donacion që jepen gjithë prindit, sigurisht me dëshirë. Unë me këto të ardhura që do mbledh nga prindit, do të ndihmoja ose do të ndryshoja shumë gjëra në qoftë se unë do të isha drejtues i një shkolle. Sepse ju e keni parë vetë, shkolla Koto Hoxhi është bërë vetëm me lekët e prindve, me kontributin që kanë dhënë prindërit me dëshirë, sigurisht. Aty në shkollën Koto Hoxhi është një sasi e madhe e nxënësve, ndoshta 900 nxënës, dhe merre me mend se sa lekë mblidhen, në qoftë se do të këmbgulnin dhe do të ishim të sinqertë për shpenzimet e kontributeve të prindërve. Po të vemi në për qytete të tjera, fëmijët futen në shkollë në orën 8 dhe dalin në orën 6:30. Nuk shikon fëmijët rrugëve. Ndërsa ne këtu në shumë shkolla dyert janë të hapura. Kjo është problem? Po, është problem. Të cilën unë nëse do dëshiroja të vija, do ta vija në vend. Do të ecim me të tjera informacione. Një sasi prej 32 kg është lëndë narkotike e llojit cannabis sativa është sekuestruar gjatë kontrollit në një makinë në pikën kufitare të qafë botit në Sarand. Policia bën të ditur se janë arrestuar drejtuesi i mjetit nga Kavaja dhe një pasager. Një sasi prej 32 kg lëndë narkotike llojit cannabis sativa është sekuestruar gjatë kontrollit në një makinë në pikën kufitare të qafë botit në Sarand. Policia bën të ditur se janë arrestuar drejtuesi i mjetit nga Kavaja si dhe pasagjeri. Në komunikatën përshtyp, policia informon se në pikën kufitare të kalimit qafë botë Sarand, shërbimet e policisë kufitare gjatë kontrollit u ushtruar në vijën e dytë në automjetin tip Seat me targa AA0740V, duke përdorur edhe qenin antidrogë, kanë konstatuar në brendësi të groskodit të automjetit disa pako të mbështjella, ku dyshoi se ishin me lëndë narkotike.
Gjatë kontrollit të imtësishëm u gjetën të fshehura 31 pako me lëndë narkotike me peshën totale rreth 32 kg, e cila u sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Të arrestuarit janë Asim Kaja, 21 vjeç banues në Kryevit të Kavajës, i cili ishte edhe drejtues i mjetit, si dhe Artan Proshka, 31 vjeç banues në Durrës, i cili ishte pasager. Specialistët për narkotikën kanë bërë arrestimin e flagrancë të dy shtetasve të lartë përmendur për vepër penale, trafikim të lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim. Në kuadër të planit të masave për goditjen e veprimtarive kriminale nga shërbimet e policisë është konstatuar një tjetër rast i prodhimit dhe shitjes të lëndëve narkotike. Në flagrancë është arrestuar një shtetas 34 vjeçar. Policia e Gjirokastrës ka bërë të mundur sekuestrimin e 10 kg lëndëve narkotike e dyshuar si kanabis sativa në aksin rrugor Gjirokastër të Pelen. Në kuadër të planit të masave për goditjen e veprimtarive kriminale nga shërbimet e policisë është konstatuar një tjetër rast i prodhim dhe shitjeve së lëndëve narkotike. Kanë qenë specialistët e sektorit kundër narkotikës në drejtorinë vendore të policisë së Gjirokastrës, të cilët kanë bërë të mundur arrestimin e flagrancë të shtetasit Gëzim Rapa, 34 vjeç, banues në Gjirokastër, i dënuar më parë për prodhim dhe shitje narkotikësh. Ky shtetas u arrestua pasi gjatë mbrëmjes së djeshme në vendin e quajtur kthesa e luftinjës ka qenë duke qarkulluar me mjetin tip Renault me targa AA309T. Pas kontrollit të ushtruar nga punonjësit e policisë në automjet, në pjesën e bagazhit janë gjetur tre thas me lëndë narkotike, të dyshuar kanabis sativa peshe totale të cilës arrinte në 10 kg. Lënda narkotike është sekuestruar në cilësinë e provës materiale, ndërsa materialet në ngarkim të këtij shtetasi kanë kaluar prokurorisë së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprën penale prodhim dhe shitje narkotikësh. Do të ngelemi sërish tek informacionet nga rendi, një shtetas është arrestuar në flagrancë teksa u përpoq të jepte një shumë parash policit të qarkullimit rrugor. Ngjarja ka ndodhur pas ditën e djeshme në vendin e quajtur Ura e Lumit. Arestohet në flagrancë një shtetas pasi tentoi t'i japë para punonjësit të policisë për të mos marrë mas administrative. Nga specialistët e sektorit të krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër, është bërë arrestimi në flagrancë i shtetasit Dorian Hima, 48 vjeç, banues në Memalijaj. Ai ra në prangat e policisë pasi në vendin e quajtur Ura e Lumit në Gjirokastër është ndaluar nga patrulla e policisë rrugore për arsye se ka qenë duke drejtuar mjetin e tij tip Citroen me targa AA916FY pa vendosur ripin e sigurimit. Në momentin e ndalimit, ky shtetas ka tentuar të japë një shumë parash punonjësit të policisë rrugore për të mos marrë mas administrative. Materialet i kanë kaluar prokurorisë së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprën penale, korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Ndryshojmë natyrën e informacionit, moratoriumi 10 vjeçar në pyje i vendosur nga Ministria e Mjedisit ka sjellë dhe problemet e para që kanë prekur qytetarët. Ata pohojnë se është shumë e vështirë për të garantuar dru për këtë stin, ndërsa çmimi në pikat e licencuara është tepër i lartë dhe i papërballueshëm. Banorët e qarkut të Gjirokastrës rrezikojnë që të mbeten pa lëndë ndryshore që përdorin për ngrohje gjatë dimrit dhe shkak për këtë është bërë moratoriumi 10 vjeçar në pyje i vendosur nga Ministria e Mjedisit. Në prag të stinës së dimrit vetëm disa banor i kanë mundur të sigurojnë ato, ndërsa pjesa më e madhe ende nuk i kanë blerë drutë e zjarrit dhe thonë se janë në dilemë se si do t'i sigurojnë ato. Përveç kësaj, e vetmja pikë tregtimi e licencuar për shitjen e lëndës ndryshore ka arritur çmimin e druve që përdoren për ngrohje, por banorët ankohen dhe për cilësinë e tyre. U do ngrohe me sobë. Me dru? Me dru. No, keni garantuar drut? Drut i kam bler, drut të kvala që më shesën dru edhe me sobë zjarri. Si ishte të shmimi këtë vitit? Shmimi si ki latë si vjetë. Vjetë ka qenë me 30, si vjetë i për me 20. Me 20? Me 20, e. Përbalushme nga ana juaj? Përbalushme, do tërbalushme se zbë, se s'kem që bëjmë nga pensionista jemi. Sa metrë kumë morë? U mora një 4 metrë kumë. Ju dalim për gjithë? Ta shimë të shumë, po s'na dua do blejmë tjera. S'kemi që bëjmë. Po gazi, korenti, apo janë të kushtu? Po ja, ajo është puna se na duke se ku që më levertishme me drupa. Dhe gazi e korenti që ki shtërëj dhe aji edhe kështu që e kemi këtëve me dru. Në porojë dhe me dru si vjetë, po na levertishme të akte do vazhdoj me dru. Së në levertishme të akte prapë e korenti. Jo, s'kemi marrë akoma. Do merni? Po, po të gjejmë, do marrim, s'ka s'dru. S'keni gjetu? Jo. Me dru ngrojni? Me dru. Nere, me dru, e pa dru, në darkë vetëm. Po korendi gazi? Korendi gazi, do lekë, se pensionisë jemi neve. 125.000 lekë marim.
Është rritur çmimi i drurit. Do jeni përballueshme nga ana juaj, është bërë 20.000 lekë. Si të shohim? Po na del do marrim, na del dorim. Do na jep i qeveria para të marrim. Me çfarë do ngrohtë? S'kemi as drut gjani as gjë me batani rrim në batania. Gjithë dimri? Gjithë dimër me batania, se s'na del korrenti. Pension e kemi të vogël, edhe prandaj arrim te batania gjani. Ja, unë jam dhe se mure qa. As me gaz? As me gaz e as gjë në batania. Që të bëj? Me dru. E keni garantuar, e keni vlerë? Garantuar, e keni. Me sa e morët me dru? Sem, jam nga Libova. Ha, e keni vetë? Ja, kemi vetë. Në... Për banorët e tjerë me qëfar ngrohen? Me dru apo me korend, me gaz? Andejnë, ane me dru të gjithë nuk... është me leverdishme? Me leverdishme... Tani druri, si druri nuk është gazi. Se po ishe me fëmi, me ashu gaz nuk përdor dot, do përdorsh vetëm drurin. E me plej që i thejmi neve, plej duan dru të shoj zjarë me si, nuk duan të shoj. Ke gjetur dru për këtë dimër, me qëfar do ngrohesh? Me dru të. Keni marë, keni përë? Sa marë? Me sa e keni marë me tërkup? Me 37, me tërkup. Êshtë rritur? Êshtë rritur për 27. Së të bëjmë, jemi plej një të ngrohen, së të bëjmë. Korion dhe është më keqë. Po gazi? Gazi atë më keqë akomë, se me ka zbrojsh do. Ku ti gjenë dru të mojë modra? Ku s'ka dru? Ashtë i shtrejnë, ashtë i gjetur? Bashkia, bashkia. Ashtë i gjetur, ashtë edhe shtrejnë djenë. Me shë do nga tu me borën do ngrohemi. Aktualisht, 1 m3 kub druzjari kushton 4.000 deri në 4.500 lekë të reja, ndërkohë që ngrohja me energji elektrike është e pamundur për të përballuar temperaturat e ulta të dimrit që po vjen. Në të shumtën e rasteve, qytetarët në shtëpitë e tyre kanë përdorur më së shumti gazin për ngrohje, pasi kushton më pak, por frika nga ngjarjet e ndodhura më parë i ka frenuar ata në përdorimin e gazit, e në këtë mënyrë ata janë detyruar që të përdorin si të vetmin alternativë drurin, që këtë vit kushton shumë më tepër se një vit më parë. Është zhvilluar në Sarand konferenca e shtypit mbi shpalljen e fituesve prej pjesëmarrjeve në simpoziumin e parë të skulpturës së parkut në Mermer, të iniciuar nga Bashkia e Sarandës në fillimin e vitit 2016. Është zhvilluar në Sarand konferenca e shtypit mbi shpalljen e fituesve për pjesëmarrësit në simpoziumin e parë të skulpturës së parkut në Mermer, të iniciuar nga Bashkia e Sarandës në fillimin e vitit 2016. Në këtë aktivitet kanë qenë prezant drejtues të Bashkisë Sarand, drejtori i Galerisë Kombëtare të Arteve Tiranës dhe 12 krijues të daltës nga Shqipëria dhe vende të ndryshme të botës. Gjatë këtij takimi janë prezantuar edhe punët e këtyre të fundit, të cilat janë përzgjedhur më pas edhe nga juria me qëllim vendosjen e tyre në hapësirat e qytetit bregdetar. Punimet kanë qenë në trajtin e Mermerit, realizimit të cilave janë titulluar si Prerja e Artë Detit, Ëndra, Afërdita, Delfinët, Pulbardhat e të tjerë. Ky projekt i ndërmarrë nga Bashkia e Sarandës synon rigjallërimin e hapësirave publike në skulpturat e veçanta të Mermerit si një simbol i veçantë mes ndërthurjes së detit dhe gjelbërimit në këtë qytet. Unë jam vërtet shumë e nderuar që i jam rritur kësaj dite për të bërë sot prezantimin e parë publik të një pune disa mujore edhe të një ideje që në fakt u ngjiz me shumë dashuri. Fjala është për të zhvilluar në qytetin e Sarandës për herë të parë një simpozium me vepra të parkut, me vepra të skulpturës, që përveç faktit që është herë e parë që të zhvillohet edhe po zhvillohet në qytetin e Sarandës, do t'i lërë edhe një pasuri parqeve edhe lulishteve të qytetit tonë. Magjia e detit, menduam ta titullojmë këtë simpozium të parë, sepse dëshirojmë fort që kjo traditë të vazhdoj. Në përfundim të këtij simpoziumi, 6 skulptura parku do t'i ngelen qytetit. Komiteti ndërsektorial për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit ka vendosur një tjetër mas parandaluese që do të ndikoj direkt të konsumatorët e duhanit. Në çdo paketë do të jenë të afishuara dhe fotot nga sëmundjet që shkaktohen nga pirja e cigareve. Paketat e cigareve nuk do të mjaftohen më vetëm me paralajmërimet e efekteve shkatëruese të duhanpirësit, por edhe me fotot të sëmundjeve të tmerrshme që ai shkakton. Vendimi është marrë nga Komiteti Ndërsektorial për Mbrojtjen e Shëndetit
nga produktet e duhanit dhe është publikuar në fletoren zyrtare. A i përcakton vendosje në paketat e duhanit të para lajmërimeve për efektet shkatëruese të ti në shëndet, jo vetëm përmes teksteve, por dhe përmes një serie fotografish të sëmundjeve të tmerrshme. Komiteti i cili ka për kryetar ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, përcakton se kjo mas do të nisë të zbatohet në mas graduale, duke nisur fillimisht me para lajmërimet shëndetësore grafike të detyrueshme në ambalazhin e çdo pakete. Ndërkohë që nga 1 janari 2018, asnjë paket nuk do të hidhet në treg e pashoqëruar me fotot e sëmundjeve. Ekipi i luftëtarit do të përballet nesër me Vllazdin në kuadër të javës së 6, takim që do të luhet në orën 14 në fushën e stadiumit të Peqinit. Fal përgatitjeve intensive në harkun e 10 ditëve, djemtë e luftëtarit janë më shumë se të angazhuar për të thyer mitin e Vllaznisë. Luftëtarit do të përballet nesër me Vllazdin në kuadër të javës së 6, takim që do të luhet në orën 14 në fushën e stadiumit të Peqinit. Pavarësisht statistikave që flasin kundër luftëtarit, gjirokastrit do të hyjnë në fushën e lojës me bindjen e plot, se statistikat nuk mjaftojnë pasi për bluzin historia i përket së shkuarës. Me grupin e futbolistëve të plot, luftëtarit do të udhëtojë sot drejt qytetit të Peqinit me të vetmen mungesë atë të Donald Rapos. Katrineri Mladen Milikovic mësohet se rrisia 90 minutësh të nesërm është ajo e nisjes së lojës së titullar të dy prurjeve të fundit Reginaldo dhe Faye. Janë pozitat e njëjta në klasifikim të dyja skuadrave ballfaqëse, të cilat ndajnë respektivisht vendin e 56, ato që sfidën e nesme e bëjnë më shumë se intriguese. Për pos mungesës së lojtarit të 12 tifozërisë, luftëtari fal përgatitjeve intensive në harkun e 10 ditëve është më shumë se i angazhuar për të thyer mitin e Vllaznisë triumfuese. Sipas shërbimit të Institutit të Gjeoshkencës dhe Energjisë, rreshtjet e dendura të shiut do të vijojnë edhe për të paktën 2 ditët e ardhshme në të gjithë vendin, ndërkohë që pas nesër pritet të rikthehen në rrezet e diellit. Rreshtjet e dendura të shiut do të vijojnë edhe për të paktën 2 ditët e ardhshme në të gjithë vendin, ndërkohë që pas nesër pritet të rikthehen në rrezet e diellit pasdite. Sipas shërbimit të Institutit të Gjeoshkencës dhe Energjisë, ujë dhe mjedisit, rajoni i Ballkanit do të qëndrojë në ndikimin e periferisë një fushe me presion atmosferik të ulët. Sot do të mbizotërojë mot me vranësira dhe shira të përkohshëm dhe era do të fryjë lehtë në bregdet deri në 20 km/h nga veri perëndimi. Temperaturat ekstreme të ajrit pritet të luhaten. Në vendet malore temperaturat minimale nuk do të zbresin poshtë 7 gradës, ndërsa ato maksimale do të ngjiten deri në 11 gradë Celsius. Në vendet e ulta temperaturat minimale do të zbresin deri në 14 gradë, ndërsa ato maksimale do të ngjiten deri në 19 gradë Celsius. Sa i përket bregdetit, temperaturat minimale do të zbresin deri në 15 gradë, ndërsa ato maksimale do të ngjiten deri në 20 gradë Celsius. Për datën 12 tetor, mbi vendin tonë do të mbizotërojë mot me vranësira dhe shira të përkohshëm, por në fund të ditës pritet përmirësimi i kushteve të motit. Era do të fryjë lehtë në bregdet deri në 15 km/h nga veri perëndimi. Për datën 13 tetor, mbi vendin tonë do të mbizotërojë mot i kthjellët me vranësira të pakta. Situata sinoptike e parashikuar për datën 14 tetor në mesditë tregon se rajoni i Ballkanit do të ndodhet në ndikimin e një fushe me presion atmosferik rreth vlerave mesatare. Rrjedhimisht, pritet që për vendin tonë të mbizotërojë moti kthjellët me vranësira të pakta. Rreth datave 15-16 tetor priten edhe rreshje shiu. Të nderuar teleshikues, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe kohën që na kushtuat. Ju lënë në shoqërinë e programeve tona në vazhdim. Shikim të këndshëm.